Sumi, la ce mi-i zis că? Așa, bume. Pensione, ti scherzi? Mi se piacă o pensione, te am o mea, așa, bume. Scăi, că vă zidea ce aștă o mea telefon? Și mă rea și mă știa nu ce aminăiești, și mui dit să aminăiești. Se mă șacă? Tu șacă? Ne mă hebe priș. Nu mă se priș, el punioni, el spă punioni, el hăș, te aminăiești. Cu pe zi fumni cata milioar și pe zi că mi-i pagu, tac! Oi, șol! Bă, ce-i ca mătis atât? Ce mă-n mușa mină și telefon? S-o mă atât să vii prins, că? S-o să... S-o să vii prins? Ce mă spune, că? Ce pașa jo de mi-i copă, păr tu! Cum să mă nervos? Ce mă să mă pun nervos? O prins, ne-aș ta mie să mă stăți vii mie și te îndrăși, deși atât! Deși îndrăși, și vezi mă le! Le! Cu tine la tine îndrăși telefonul? Și mă-l pune în iuf din fost telefonist, mă-l cum mă-i telefonul, pa mui pup se ca-n bo! Ca fi mă tici pe tine? A? Ce șa fiu tare, man! A, chia se nu mi se vrea de pe chiti! Să te ne un, ați vă văzut ce vă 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 luptoar, a? A, dă-i mă zică! A, mă, te cupitam! Te ca ce gardu? A, bo! Bo! Pele nu, me ne fara asti! Ce, ce? Mă ie, mă ie! Ce șcun baba în mal! Tu luptu mă ce mal! E, tam, tam! Ata, ata, tuk! Kta, ta? Ata, tuk! Kta, ta? Ata, tuk! Poja dësa atë mira, ka të lëshu. Dere së varë shumari i ka përzonë të imani. A i varë ku bëni u më? Në shëpë të më, mi kapë që të telefon të iju që së lune dyme figur rinjë së krytu i një morë dhe fërë. A farë, do! Ajo, ajo, ti! A i, ha, u më! Pa shërë zhjotin u mëjt? A i, jo më dira. Që, që? Që, që? Smet me ty që hajtë, hajtë mërëm, hajtë mërëm. Pa mujë të mërëm, që fja e mirë, o këtë që të zoti, hajtë. I mua të të këmë po, hajtë, hajtë mërëm, hajtë. Shumë këmë po, unë. Visë pata një përsejtë dhe Musafirë për Shqipnisë. Po? Të kohë dhe një Musafirë të anë atje. Temin? Po. Gjallin e dojë, sa thuat? Jo, nuk këtë e dojës, po të këmë që ki shumë marak, Musafirë i shumë i të shruqë. Ka gjëmi shmet për shmanje pikë mërë, ku mërë sa i Musafirë? Për kapret. Kapret? Po. Mire mërë, po ku shumë? E, shë. Jo, jo, i dhe uatë. A dhe mrepo na, erdhen bërshdhe të dhe është dhe që tu erdhen, një kuaj me i mrela. A ka mu si që do që një dhe rrën, që një 6 mujdit ja kom bërsh. Ja jeb që tu... E për dhe kesh me i mrela? Ma bon halal. Ani hajt, bro. E për përshin do shumë. Ani hajt, se një unë e erë. Shne, që shtu të kordel, ho, pa i veshë një. Jo mrepo e pashke mush, bebe. Ko ma përsa mush, bebe? Shreka. Unë vakë cilë zlalë, të këtë ju ko këtu. Jo, më delë të i vetë ti, shko të i vetë, jaj, shabë më shtimë mu me shku. Më delë më të ju ko këtu, se i më bëllë më vëtë. Shko një thonë së këtu? Ju ko këtu, se se bëllë, ju ka të më rëmë gjo. Ju me në mërë. A da me fa mujte. O bluve, shaj gjimë. Jo, shabone të ja jemi. A, që mili më zëmë rëna ti? Jo, bëta thështë, se, shabë vyti. Jo, valla, nuk është marrë. Qërë mërë pa hirë më suhinjë më suhinjë, da kumë gjumë anë e kam? Jo, jo, nuk është. Aji, qërë mërë sajnë, këtë vakë nuk delë për shvisë? Jo, aja nuk është, në ndihë, shpiteve këtë nuk kanë zua, është atë sështë ta? I, qërë mërë po këpusat kuj paska? Qërë mërë po se mërë anë duhet më konë? Jo, mërë. Qërë mërë, qërë mërë, qërë mërë, Jo, jo, hajtë që përvi nesë. Ahmet, që s'kim që bona sport, o i moj, po Ahmet i mërku nga konë, e të mehen pije i kofë, e? Hajtë, hajtë, hajtë. Puna morë. Po pas, puna. A një lo, a për keni punë të mirë? No, ka pa. Që e mërë këm një qek, në që 20 milion dhe paula për dëshime më do malë. Në që 20 milion e? Po. Të e pashë? Po mërë, bënë me marë më të qek. Shatë
Qërë në termë, si pa jaj. Kjo që duke pa, që do të gojë pa, burë. Së më ka të këptaj, shkadashtë edhe herë. Qërë punë e paratë, duke pa, qërë, kutë, halakat, halakat. Kemi. Kamu si me bja? O, pe kemi, bja. Jo, pot, është një pacient që du? He, shumë, faleminderit. Që? Faleminderit shumë. 900 milion t'jo bon, 20 milion, i bja 20 milion këtaj. Jo, nuk ka për në mhejt. Faleminderit shumë, si u gjithë, shumë faleminderit. Ka për se, faleminderit së dhe për te. Tu nga tjeta, këtë në qëtë. Si më ka i pari dhe pacjetat në magazin të ne. Shko, hajt. Pa, prejtje. Ha. Shka lupi që kët? Ha? E lupi? Shka vla ja, shka ja për teja. Qërdo shka ja, ajo? A shpitina? Qërje. Po shka e ka bat lakë të unë këtë fortuna, së të gjete me punua? Pa i thashtë sori i badi hova, ma mirë të punoj t'i djallë. Po shka të mirën e ka bo këtu? Gjoj e sashtë një mojt pakin që do kjep mi mihe, shka me bu mërë me. O, gjoj e sa? Po, va. Ani ani krajit lumë, po, qëmil? A me para, që shok jo kajt e këtu? Jo, me shoti. O? O? Puna marë. Ma pas. A bune gjizbuke dhe qyfte? Gjizbuke dhe qyfte? Po. Gjim pa mërti gjizbuke dhe qyfte, gjizbuke edhe qyfte. Se? Se. Qysh gjizbuke edhe një qyfte? Zbona? Zbona. Pane një. U shkoj ti të klasë, po ka... Shko më nërë e psa. Unë e mollë vësnik? Ma pas për sasim. A u ljallë? Ja, si. Qyfte ki bala? Po, sasim. A unë e edhe bu, paske. Bobre, i gjizbuk është një alë i qyftën tonë. Gjizbuk e dhe qyftën? Po. Qyshë vërë sësit gjizbuk e dhe qyftën? Po. Po dhe batë në s'ki darë që që ku kam alë i gjizbuk e? He. Puna marë. Muar, pash, hajtë i bërë. A u lodhe me të që meri? Jo, bërë, a mujde. Ajën, unë jarë zatë njëra visa shumë. Njën me guri... Sintetik edhe korall, vish kemi edhe komplete, kemi edhe qafore, bukra, me gjithë brezinja të shkojnë. Jo, bata që milë s'ko marrë, me ble. A, u rani. E kom një dukat bollit, bata që milë. A, e ki një shita? Jo, me shit, jo. A, paske ble, a? Nda që me po, e... Aha. Nuk a thuj, bata që milë, e o dukat shumë i mire i vjetër. E kje mama në të shpi? Po, e prune? E prune bata që mirë me në gjithë, në mëshë. Ej, mërbosh. Bata që mirë më konë gjithë konë, të kretë të argentovë, për kushtë mujti me manreqë, në mëshë ti bata që mirë të mjeshtë tërma e mirë me në gjithë. Ej, mërbosh, s'ka problem. Kuka, një ma kuka ori poster. Po, baba më ka kalzu. Ka thonë është i vjetër. Njërë që është kuka ori muqëm e ori poster. Buhet. Buhet, vish, e ka pak pun. E ka një marifet, vish, qërësha për të bosa. Ku ti bashkoj... Ka që me në për elhat dorët nuk pëtë vetë. Vec me manreq, me në gjitë, sa manë. A nuk ka pun e elhakit dorët, vish, komu mu, me mish e me shpirt e komu punu gjithë njëtën
këto dy copat bukra, tare që ku kanë konë pini cope, bosa, kom mi bashku, edhe ku ti bashku i këto copa, Po t'lutna, bata, që me sa ma mirë me mi bashku, mës mu dalu heq. Vishdurim, vishdurim du mësh me pos, si kom i bashku bosa, që për ymër e kader, mu këtjo s'kan mu shkosh. Ish gele më s'ti, dite, kuku! Një moment, një moment. Më paqë! Ka kishë në shkaj më shpër? Në fjakrova më rëmë shumoj. I kishti mërë dhe më rëmë shumoj. Më ta që me shkova une. Hajtë bërë. Hajtë ditën e mirë. Ditën e mirë. Ka ta manet lutna. Më shki gjeri ishti për manet. Në fjakrova ti më rëmë. Fjakrova? Jo, burë. Në fjakrova. Kje shatë? Në fjakrova. Në fjakrova. Me këtë uniform, kamomit. Me uniform? Ej, atë të thoni që... Jo mërë po më doke si të Mavita. Mavita? Jo mërë një ka punë të thoni. Qëre, të i hermën e në ka më morri mollin si e nërsi, më rrëm. Mollin? Nuk e kom për moll. O? Më rrëm. E kom një amanet. Që tu është një nante. Që jetën e japë. E atë amanet nuk e japë rrëtë. Amanet? Nuk muj, me ta lënë ma ljënë, se 25, nuk muj me ka lënë. Hajde, hajde, 25, hajde, u shëtë dhe. U gëshmi. Dhe që aty, hajde ti. Ikuna i e marë ati? Që shë nësë më menzje mu, unë im gjeli hoqës marë. Ikuna? I hoqës, po përti shtu, ti gja marë babes po atë, po përti. Ori bërë? Selam aleikum, u bërë. Aleikum, selam. Ullu rahat. Bërëm. Baba Hoq, unë e erdha me babën. Së është mirë heq. Që 10 dit u bo si vezvese, piteket la si beqotën saba, piteket një fjell, qatë fjell, ajton ditën për shkën të përsërit. Që edhe qëta shku gjenë, ti kemi pa vetë që komi të përsërit qëto 3 fjell. Gjizë, porët e gjizës edhe 25. Moqit 25-in, që s'ka me da figojësish, tënë konë ka më najtë vishë të përsërit. E Baba Hoq, unë e pruna nërë të omë të ashti. Parë në lija, mi fruja të shka të. Kësë më zërë, kretë do të bëhë një, ko babë? Që të dhe janë. Tërë babën manë. Palim dhe janë. Hajë. Qërë, hinë manë se hoqja ka të tjerë të shka. Hoqja? Po dhe, hinë manë ti. Aha. Po. E, parët? Parët, parët i e poqja. E ka disa këzu që nga kilonë ka 25, bile së ka pësën pikëzimit. Hinë ti manë. Po mëra, po s'kom kohë për së i kjarë punë. Ani hoqës vë do t'i me akëti fjale na? A ma mu gjizën e të hinë. Po ja këthej mëra hejli kohë. Selamun aleikum, hoqë e fëmëri. Aleikum, selam. Ullu rahat. Në fani me maja. Sa? 25 se këm lënë. Shka 25? E shka sa? U gjizën ej, ka 25 valla, ka 30 e kënë shëtë gjinja qërë. Edhe gjizë ma të pashë nuk kinë, kretë shërë në gjakavës mi këshërë. Valla, ka më të pashë që me zvejtë. Loj, loj. Loj, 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 po?
Më ba haush. Alla hile, që më është më thëmë vani u fartë, më dhonë që ato pare se i kërë për unë i komë. Qëpar pare? Pare të gjinëzës. Qëpar gjinëzë? Gjinëzës janë. Shka pa të janë është ma e? Bopis! Që në gojë? Qërë ma më që në gojë, bimi pare patëm. Bop! Qërë bop, bimi pare patëm, pare të gjinëzës. A mërë djani ju të gjinëzën? Fërë djani? I dhe vetë, a në joti. Unë s'kom djani. S'kin djani? A i që mërë gjinëzën i kujnake? A i që djani ju të atë pruni për me të fru ty. Me të fru? Po! Ku për mu ma pas ka njëllë gjinëzën? O, për lasën e vesën. Moj, kush mi mërë me këputa? Ka shkullë, vla? Ku ki dore? Dore në qemën? Qetërën, mërë? Qetërën? Ku pas në lënë mërëna? Që mërë dore në gjepë që më flakrove, po e në veti ti? Kush mi mërë këputa? Puta? Lidi ti ka marë në dole në të shqipëse? Joj, joj, i lula po që fa Lidi, mërë po që tu kenë në i poshë me sëjtë me. Lidi, kush ka pas duar me i henit, mi mërë? Shkogu me tu? Pa lidim... Dishka, veri që të papuqa hajte, kuj kujeta dhe me shkuose, lidin ma zite! Qafri dore, ju mështë pa ma zite, do shka me dole në qafri, shka me vesh! Veshi që ato papuqa hajtë. Papuqa? Po. Jo pa shabose. Pidio krejt. Se pidio krejt? Mërë po më hupën putat nërësi e nërësi. Shka pas me ti moshe, e ka fun? Ke kam hupë dhe dora, me dole në qafri, hupi edhe vet, e pas këtë bo se hire. Lato, hajmo. Zdo që të zë. Pa, što nema broja ova kuća? Pa, poznajem ja neka, nema kuća. Sad ti da zati koje, da uđem, evo. O, zvata Šmit! Zet! O, Zet! Ona mu šede da... Zet, pa kon tu? O, pa si Zet! O, pa si Zet! Pa se potrati. Hajde bar mirë se u ka pusho. Mirdi da, pa si Zet. Dobar dan. Hajde me ljubur, finë mora njërë. Hinë mërë. Ate me një boja, mërë të boja. Po të se, na kena ardhë me bo popis, registrim. Registrim? Me bo registrim. Po një mërë heliko, pa sehtë janë një stona. Po na me ditë se ju me konë familia mira, me njoft juve, me njoft edhe dhava jote Markin, pa e me bo gavima male, me ndru fenë, musliman. A... Shurë me një boj, ishë të i borë, ishë Markit të atyra, me të shpirë të i pasë. Pa e në pasë ndru fenë, burë kombin se ka ndru. E na fenë e kemë për shef, mërë. Se musliman e katolik në shqiptare jemi, në gjakit. E, më ditë një anë e borë, e? Po, si zef, a më bona që atë registrim? Po, se më borë, se eftë të unë janë nista. Po, ajtë, pite, a përboj. Dali, o që priste ili ne? Sa që? E të dorë, që të dorë kjo? Kusha, ma hinë mërën ti, hinë mërën për borë. Hinë mërën më të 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 Kjo për Nikshiq. Për Nikshiq, a? Malazi. Po, mëse që ma gatë. E zërtët për shiva për dhe mërë me livaj. Ngëm ti mushet janë, se të kom pas i fari janë anë i këtë nëhërë ti manë menë. Po. Për mes me mund një dhe këtë jabaj gjisë e karë, se të në kohë e thati për mali zhje për të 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 Dhe shku i kretë, shkije, shkajnë kretë Kosovën, me i gjithë lafë, si i shkru, zëtën, pas hërgjët lafë, pas hërgjët kështë fjetore. Zëtën, hishë mi shkru kretë shqiptarë të Kosovës. Një prekullisë traktorit lafë, sa shkanë. Vetë shkojnë kështë fjetore, dy prekullisa. E su një vjenë rrasë, zëtën, një mujtë ditë. Po, shku i kretë shkijët. Për një herë, këta që e trekullon Kosovë, i shkatë mesin. Dije borë që janë shqiptarë kërët pasha... Daj, ajde molim te, pristaj në popisil, ne pristaj. Ajde, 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 pasha në shak. He, që të drejtë? Ha, erra? Po. A shite? Po, që po? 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 30 milion likura kinë gjitha? Po, dhe pëse sa kojtove, pe, 300 marka? Pa, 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 1 miliard e bleva kinë gjin e që ka që shite likurëna. Shë ka më bërë, mërë? Ku, kush,
çfarë vogë ti uan. Po a di më si përpara këtu një herë, një këtë moze e prej shikingjin e shit çelikuën mi shikingjit me të fal. Fal? Po më pashën. Zotën. Po ti vetë kondur. Po ti përpara që ton çogon skomje. Po ka herë preshim edhe ne atë kingja skomje u kon. Ani de. Ma si pas këtë pasë e sotë. Po? Se s'keni ongë jo vetë e mishë t'ingjit. Vëllë e vajtë e nejmi konë për shkollë. Po me ditë që ftovna e buna qull e shkojnë shpitaj, unë aty në si besoj, unë ata shingoj kurë. Kete, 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 ku e ka shkojnë? Që mësëm ka të më dalë? Hypnet. Se, vla? Për nët, je kam vje vunë në shpi. Hypnet. Shma e të bëjtë shok? Shfa shok? Ani nga, ajo bu. Nërka dole ti, për nët për banjur zemër shkëmbër për ma bale që nga mbër. Nuk muj. Ani nga ti po. I ma për nët i banjurit son të dëmarë të herët. A vje herët? Herët vi. Fjela? Fjela dhe? Fjela. Hajt. Katër. Ku shumën kështë ka bakshu ljoj ljoj dhe? Ku shumë? Ma ti, a? A dhe erdha. A erdha? Që shmër më tratë të ove kështu, po atë thashmër më së vanjo hajde herët. O për da vla ty me tarë ma herët se në 4 saati, në saban. Pa. Spanjol, spanjol. Shfa spanjol në mërë? Amerikan. Si Amerikan. Kuku, një shfar ka fushit, ka fush ma të një shkurë. Këj temin shumë parë. Oj, moj! Ka për dohet me që këj kapush. A zirë? Fomër e mora për plash. Qysh? E si për dhe. Dhe? A dhe në që dhe vakt për të bje në rëmanë. Për det, a? Jo, mërë. E djeva kështu për qërë. E... A për më ka hije? A qysh dja s'ka hije? Po ti begel me vanon kryt, t'ka hije. Lemo kapuqi.
Qire bac, ka dalë. Apo dish për shka kena ardhë punë? Nëra mirë si ju ka përru zalti, ty i bënë din. Qire që të mësafirën unë e ku marrë me veti. A unë i marrë agimin e gjohë? A gjesh ma agimin e, dhe agim për gjesh ti mirë me këtë i ranë. Po, shumë mirë. Qire bac e që shumë punë? E, mërë? Mu daka, mu ka vjetë djetë. Apo dish? Shka pa thonë të marrë agim? Delmen, delmen. Po? Ja keni vjetë ju. Po, po, ti ma ki vjetë djetë. Që do të dy veshtë e mija, e kanë marrë veshën për ti që ki vjetë bax. Kusht ka thonë mara që i kom vjetë? Unë e di puna e më është kusht ka thonë. Ti me kanë që punën tonë. Qërë është ka bëthëm më stu kanë nga traumën e akonë. A je mirë ti. A di kusht ka thonë, a di shgjohë. A për dush me dit njërën ti kusht ka thonë. Unë e du i spati me ma qitë qaj që të ka thonë edhe qërë shka bëthëm se me ma në gjitë kitë vjallë është e raunë. Ti nuk po dish çfarë familje kam unë. Qërë ti, që familje? Që me pas të lasën. Dhe pas të familjen e kam edhe une, që shma gjithë të hajni. Akim, a ti e për una? Akim të shmitarën. Qërë bas, a po dush me ditë të shmitarën. A farë bërë? Qërë të shmitarën ku ki dhe akimet. Dhe akim, hajte mu i sëfërish që e kretë puna që shumë. Akim? Delmen, ti ja ke marrë. Une? Ty ju më hëndë në gjohë mirë. Akim?
Edhe a fije pa bonsha? Jo, a fije, jo bonsh. Qështë kumë pa e drejt kjo. E drejt? Po. Ani faliminerës biteje. O, jepja një delmen. Far delmen mara kumi marqër më si një ketë? Fyre bacës. Une nuk i marrë të lashën me bacë shpavilesi. Qështë ka pa të... Në majë një tvoj familja, po dishë? Mu kënë kërë bëllës me në të krejt. Qështë ka pa të makinë tyje. Pa mbjetë zorë. Se të njo, i qyrë se ki pa që dërkom, e kanë më dalë fjallë të bëna. Kjure bak, ti ma agimin s'ki, agimi ka ardhë me mu më sefirë. O, dzi. A po dush me bo behen ti? Unë të bëj behen. Unë po ti, në gjamië në kishën e krejt, s'ka të qeshjo. Kishën në gjamië, unë ty të bëj behen, vishë dhe ti agim ki me bon behen. Ti para, unë e mas ku dush. Ani, ti bëj behen. A po dëm dhe agima, a kena punën qëtu. O, qështu. Qyre që ti për mi, kimi avnu dorën qërtu, apo dish? E tash të dish puna jo... Musafin, e? Musafin e ki. A një marë mas e ki një prull Musafin... Edhe bësh bon bejë në reshëm. Jo, bez boj hiqë, në boj bejëvi qyra kim shka për thamë se në qafën ki vip. Vi që dhe ti kime po bejëm të au. Edhe unë e ti para unë mas. A një boj bejë. Vish një dakik sa të marat des, marat zi. Hajt, hajt, po s'ki varat, hajt se po Ani brebac, ani... Të talon hajni, ndë qoq. Ani brebac. Apo shu është dhe gjithë? Shumë të kap, penati ka kap. Po ti është punë? Nashe që të delë në shumë të me në bëdo. Ti me gjenë. Vë që pikorit vetën se sytën së me zinë shti në shkurë. E, mërdegi. E kom tutën e kom valaj, s'ka më në qipë puna, ishë mirë. Që është pëthuti? Iqë më s'kinte ati saj, s'ku zëmë më bërë rëshëm. Pa shto të dritë atë bje, degim. Iqë më s'kinte ati tash e që... E, përte, degim, të djefëshe se unë në mirë të njefëshe, a, shuqyrë, vëllaj. Iqë më s'kinte ati. Ku, degim, më kishtu më rakë në e shëshnije se e rënije se krejt, vëllaj, edhe të shpije se krejt. Sallava. Mara zëtë bëma ka bulë, pa është mëllin tonë. Qërë një burë, shkëta jë thonë. Sënë ma fështije, së ditën e sotit nuk e dije. Më të njithë hajnin, ko ka rëndë, këta se këmë përgu. Vishë më si e prëutë Musafin me bobe, që bejnë zi. Pasha që të Musaf, në vratë që të Musaf, syra kur delë me vjellës të ka të zi, as kërkuma në katunë maragim, as kur vjellës të ka masmenja se më ka shku, pej si më dalë për djepit, E den këtë dakik. Po. Ku shkobome? A për kone shtë? He, që në më është interesant? Foj. E një zërë, ku ka një gjales. Shka shkobaj, sanë, ka dole. Një kaf shkoka. Ku? Që një zërë. Gjysa ku ka njëri, e gjysa ku ka qanë. He, sa interesant. Sko ka mo që është interesant? A, për ty ku gjosë është interesant. Po sërë dhe që është interesant, shka po shko një Izrael, më vlo. Po që ki të në, këtu, mire jo krej, në sërët ti në sërët, po o krej qanë. A, dosta, priqe të da. Hajde, po folj. I e më rëdhishën nga Shqipëria, më rëdhishën nga një a shumë, hika une, hika kotë. E dhe këtu në një Kosovë, isha lasit mi në Kosovë këtu, i vizitoj, i rëdhën këtu hika një Kosovë, dhe është një Kosovinë. Më përqen shumë, përqen një Kosovinë, si thëmë, një Kosovinë është mirë, një Kosovinë, po dhe Shqipëria është mirë, dhe Shqipëri, po...
Shqipëria, Jugoslavia? Jo, Jugoslavia, mërë bëjqarë, Shqipëria, si thamë për Shqipërin. Po, Shqipëria se keshë, mërë da. Vërqena e rëshim, si më thanë. Mus. Dare? E keshë, mërë Shqipëria, Shqipëria keshë, për Shqipëria, Shqipëria, unë është për atë e dhe higa, mërë. Higa të vikëtut, jetë e Jugoslavia, të rëjë Jugoslavia. A peta, peta, po foli? Po, si thamë, Jugoslavia është mirë, mërë. I kanë gjitha, i kanë makina të veta, kanë gjitha, mërë, kanë... Dukoja malla, Shqipnia, Jugoslavia, ma mira. Po vendinje jo të gjithë, mërë, përgjën mërë lau, si me vendinje të në, si me thonë, nuk ka, Shqipnia, nuk... Shqipnia është... Automobila, Jugoslavia, Shqipnia, ma mira. Po makina, kanë, dhe ka gjithë, kanë makinat mira, kanë Jugoslavia, gjitha të mira, të kanë, po... Po të zrati ta më opet, a? Zrati ta më... Dënë më fy atia Jugoslavia për rrit. Jo, mërë, dëmë që e funim... Më shku... Më shku, më najt, mërë, më najt. U këmë që më të rrimë, mërë, këdo është mirë, mërë. Për që e mërë, si ka marë, kam shtu edhe t'kile, mërë, shupja ka fëtirë. A si kam shtu edhe t'kile, mërë, du hangër, këm hangër dhep, këm hangër bukë. Këdo mirë, mërë, që e thë Si këto, e farë, se kërta vlasit të onë, shra pa e kanë të këtu kokë në shile, parë. E... Shama në në mëllë në zdi, më ishtë të në... Po folja, po folja! Po qartë. Jugoslavia është e mirë. U shka shqeve të tjetë a kërvanë. Po që shta se vratisht në atrakim të është e vishovë, ha? Së është mërë të onë. Po Jugoslavia, por noja, po Shqipnia, po Ika. Po... A të në qaj? Jo mërë, unë kam shef mërnu në Jugoslavia, thuj. Kam shef mërnu këtu, ishma shef këmë në gjyëher në shtere në kufi. Dhe për kërët një anë, në gjyëher të në kufi. Për përshë në bashkë shonë më këtu mërë. A mos ba shkoj më dhe në shëherë? Pa i po shkoj më miqë, po se kom këtë kërë në regëllë dhe se dija në shonë a ju. O, ma se pa hezka dhe një që qështë në shonë, s'pa shko në regëllë, fatë. I sholla, vëllë, në shonë pra më miqë. E... A, se kom mirë miqë, hisë, thash, vëllë, i herë. O, ma se bon të mirë, e, ma se bon kënja mitë. Hisë, o, bismillahë. Më ka dalë, vëllë, më ka dalë, i të ro? Miqë, unë thash me të parën vetë që jëmë ka hefti, bërë. Ane ma ka dalë, shka pasyrës, që të në gjysej. Aja, dhe pësë kam miqëa, une në telashtet mija ta shi, kom në gjithë mirë të në me dhonë parë, apet. O, me dhonë akishë. Ati me ata së këtë përishtej. Po të thash me miqë, une po së mazion e besti mu. Allah! Aji! A mune më në eqish? Që pe kjurë i hermiz, vala, i qëtash?
Nuk ma thu fani mi me eres? Shka pa cianus, ma e?